së bashku për gjitha këto rekorde, po gjithashtu edhe për sfidat nëpër të cilat ai ka kaluar. A kemi mirë se erdhe, është shumë kënaqësi me të pas prapë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. I fundit, rekordi i fundit ka qenë njëri prej atyre që ti e përgatitur që një kohë shumë gjatë, gjithsesi përpara se të kalojmë te ky i fundit që ju ka shtu rekordeve të tjera, po kthehemi prapa në kohë ndoshta për ta rifreskuar memorien dhe ta kujtojmë ndoshta momentin kur ti ke vendos pikërisht me u marr me këtë parkune në një farë mënyre për të ndjekur rekordet, jo vetëm botërore, por gjithashtu edhe këto të po tash të me 15 tetor të viti 2000 për herë të parë, kur ku fillu me zhongluar për me sfidu rekorde botërore dhe rekorde Guinness, që të viti 2000, dhe me thonë edhe një muje diqka, i bjanë ofër 24 vite. Për këto 24 vite, 21 rekorde botërore edhe 15 rekorde Guinness. Rekordet Guinness kanë filluar prej vitit 2005, ndërsa rekordet botërore prej vitit 2002, se më dashtë më përgadit në fillet e kur ku filluar me zhongluar, edhe kanë qenë sfidat të vështira atëherë se tashtë njërë pak matë leta, për mënyre organizimet, qasja me botën, organizimet, mediat e bojnë të vetën, gjithë shka është më letë. Në taktet njohja e gjitha këtë. Po, gjithësësi, anë fillim, me të vërtet ka qenë shumë vështirë, sepse gjitha rekordet që është zhvillu në Gjermoni ose vendë ndryshme të botës, është doshë se të pajisësh me viza, pas taj ku posën, do rost edhe probleme për morjën e vizave, sepse kërkoj ke ambasada një farë paragrafi 67-68, edhe sot dhe moj menë, që e paracet kje që organizatori do të me të siguru ty e akomodimin fjetën ushimin, mirë për në raste konkrete edhe në raste në një lëndimit, a termi bartë pasojët sigurimin shëndetësori. E kështu që ata vështire kishtë organizator një gjatë të tilë, sepse ato gjatë sportit i mundës të më lënduën, edhe kjo ka posë vështirë. Mirë për në rekordin e Guinnessi për herë por 2005-ën, e ka shkruar e përfasusit 67-68, e ka marë për si për atë risk me shkruar, mirë po, kur këm shku në atjevën e nuk e këm shfrytzuar asë gjë prej tina, asë akomodimin, asë biletën avionit, sepse i pata thonën, të formalisht shkru ma 67-68, se une nuk i përdori ato, që ka e lyp ligje, edhe vetëm që une t'vinë gjëmëni, edhe u realizu, atër ka qenë në 2005, ta po më kujtua si sët, 5 vite më dashtë me ushtru për këtë rekord, për me mëri qëllimin tem, 4 ore, 2 minuta, 1 sekund, ullë, kam kërëq, rekordi ka qenë 3 ore, 56 minuta. E ta një fillon dhe rekordet tjera, Guinness, ko paskoa, mi po, dërkohë dhe rekordet botërore. Dalimi rekordet botërore dhe rekordet Guinness është se të rekordet Guinness dush me apliku fillimisht në Londër, pas taj ta konfirmon Londra se kushe bon këtë rekord, regullat të cilat dush me zbatuan, pas taj ti dush me sfidu. Nuk mund është me sfidu rekord Guinnessin në qofse, nuk të vjen një njëftim ligjur nga Londra. Nërsa të rekordet botërore është një karakteristikë që të rekordin e sfidon, dokumentacionin e dërgon në Leipzig të Gjermanijës, rishikon edhe pranuan. Oshë që kjo ajo diferenca, se kur këthesh në në tjetër, ajo si rekord botëror, si rekord Guinnessit është i njëjtë. Dalimi edhe të një disciplin, po të regoj të rekordin botëror zhoglimi në qifte. Me nipin të Bojara Jetin, 2003-ën, kemi arritën 3 ore 55 minuta e 20 sekunda goditja e futbolit në qifte. Dërsa rekordi Guinnessit, në fillimesh ka qenë 14 minuta. Para me ndonë, në 3 ore 55 minuta i botës, a rekordi Guinnessit kështë qenë 14 minuta. Tani në sfidum me djollë në vlaut Leo Tremagushin, këtë rekordi Guinnessit, pas taj me djollë në botin. E rritëm këtë rekord, e tashtë e rekordi është 34 minuta e disa sekunda rekordi Guinnessit në qifte. Dërsa rekordi botëror në qifte është 3 ore 55 minuta. Si ka mundësi këtë dalim, kështu ka që madhë në... Po, ka qenë se kur kemi apliku në edhe këtë rekordi kemi arritë në Shtamberg të Gjermanijës në vitin 2003, ka qenë rekordi botëror 4.555 goditja në qifte me të njemi. E ka pos një qift i Qekoslovakisë atë hershme, në realizu në vitin 1972. Edhe tani, qështë e kanë realizu ata, ashtu edhe neve organizatorë në Gjermaninë në kanë thonë. Kanë vazhdu me rjedha, kanë vazhdu me atë. Edhe komisionin e kanë numruj, banëm në te kalumë rekordin,
Edhe hajtë përshkojmë të 10.000 goditje, në vafru një producenti televizionit RTL Gjermanijës, tha kini mundësi 11.111, këtë nisha, numër karakteristik. I roket do më dhënë ofër 4 orë. Përshon, në qëse nuk priton, edhe një kësisht edhe bosh mi rekordin, topin, në qiftë, dhe shonë qëse nuk priton komisioni, në mujmi me balë 22.222 këtë dysha, që i roket edhe një 4 orë tjera 8 orë me mojtë në zhëglimin në qiftë, ta një mirë e ndërprajtë me 11.111, më dhënë 3 ore 55 minuta 20 sekunda. Kjo është ajtë dalimi rekordit botës e rekordeve të Ginisit. Ginisit ka të farë specifikat veta, të cilat i përashtre këto për shumë në regullat, janë regullat që për shdo rekord. Do të më ndjek, po. Do të më ndjek, qofë se një regull dhe qofë se dështën, do më dhënë nuk mund është me aplikuar atërë dhe dështën në rekordit. Janë regullat specifike, një detaj për ja për shumë veshja e fanele ose zhveshja, qofë fanele kur ta vesh nuk e shtratë dhe për funit pelit, nuk numrota, ja, edhe në qofë se e që duke esër shkollve, me top, në qofë se vanu është më shumë se 5 sekunda prej shkollë dhe shkollë, ajo dështën. Jënë regullës... Dështën komplet? Komplet. Jo, nuk ta numrojnë qatë shkollë. A, okej. Qatë shkollë nuk ta numrojnë, ata për shumë kërët jam qëshë viden, ata i numrojnë e kje shkute më shumë se 5 sekunda. Kjo është. E të rekordi, këthemi të rekordi fundin, qofë se nuk i pyti një shka ma konkrete. Ka qenë me 13 goshtë në sheshin e Tiranës. Edhe mundë me thonë si një nga rekordet mësë vështiri që këmë arritë Gines deri më tashti. Pse? Që ka ndodhi me rekordin e fundit? Pse e ke ndjesi më të vështirin? E këmë ndje më të vështirin sepse ka qenë në ecje prapa për kohën 60 minuta. Këta e ka përsaktu Ginisi. Po. Kohën 60 minuta. Edhe këtë rekord Ginisit e ka posë një sportes nga Polonia me 2 km 400 metra. Se këtë rekord më ka sfidu, mua ai Polonki. Në ku posë 2200 metra, ai 2400 metra. Në më thënë më ka sfidu, e unë e desha me rikëthuju këtë rekord. Edhe u realizu mirë, pëse ka qenë më i vështiri, sepse, thashu në prej mujit prel, ku më thuj rekorde, edhe jam konë gjithmonë vazhdimësi me ushtrimi. Prel, majnë, që shonë, kore, ngosh, pa ndërëpërërje. Edhe sheshën e Tiranës e zgjodha, për arsye vetëm një rekord Ginisit dhe të më shku në qertifikat Tiranë. Rekordin këmë posë me fillon në ora 9 të mëngjesit, sepse dje linja në nonë të ishke anër, më së të bjenë tre për zdrejti dje linë në sy, nërsa nonën tjetër e mbulojsha me shpinë, mirë për nuk filloj në ora 9, nuk e kumë ditë që të transmitimi drejt për drejt nga televizionit të vëshë. Ajo konë surpriz. Po. Por e kumë bëndu që vetëm vinë me një kamera dhe gjirujnë rekordin. Ajo dëllë prapët një mini stres. Se s'kisha qef tani ashtu me dështuar me transmitim drejt për drejt. Edhe filloj me vënis. Në ora 10:30. Këtë rasta pas ka prishtë dhe djeli. Pa, këtu marë parasysh Tirana është shumë e nëzitë. Po, te për shumë. Te për shumë, se prej orës 10:30, deri në ora 11:30, për 60 minuta, djeli mu më karonë drejt për zdrejti në sy. Mere dhe të me ditë, në lëntjon, oko në e trajektoria 150 metra, nga busti së këndërbeo, deri në fond të sheshit, një në onë, kërë këthesha, ka onë djeli kërë më rokim, vile një 10-15 metra, 20 metra, te e restabilizesha vetën, sepse djeli më rokim drejt për zdrejti në sy, edhe kjo ka qenë një nga sfidat më të vështira. Tjetra, në regullat e Ginisit për këtë rekord, për herë të parë, është shkru që sportisti ka drejt me pauzu. Që në përpara nuk e kumë pasë kërë e kumë realizu këtë rekord Mitrovic. Nuk ka pasë me pauzu. Ashtë e kanë bohën, për shembol, e 30 minuta, pauzën, e kapë të opin, nuk zhënglën, mirë për dosh më nalën në qatë venë, gjirimi nuk u zënë më ndërprej, koha nuk u zënë më ndërprej, e tashti të Ivanov së dush, për 60 minuta mund për mërinë të kilometrën sa ka esaj tjetëri. Mirë po në e pata vendus, mos me ndërprejën fare. Karakteristika prej rekordit Mitrovicës, edhe këti rekordit në qëtë disiplinë ka qenë që në atë kone këmë thuj në këtë pandemis. Atë rekord, edhe për 60 minuta unë jam konë me Moskë. I këmë zbatuar regullat e Covidit. Edhe më një farë forë me pakës këmë doshtë me dhonë mesajsh për njerëzve të botës, që jetë a vazhdojnë,
edhe mos o frigoni nga Covid-i se skoç në banë, edhe më morën me këto aktivitete, edhe atëherë ka qenë në betë vërtit sfide vështira në Mitrovicë, se mos ka është këmë pytje. Dijet për shumë të bulan edhe hungën, edhe gojen, edhe për 60 minuta, për dërpre. A kjo regull nuk ka qenë atëherë, me pauzun. Pra për 60 minuta ti është dashur të kalosh distancën e kalu. Po, rrita 2 km 700 metra. Një karakteristikë është që në gjatë ushtrimeve, unë e ku më rritën për 60 minuta 3 km e 176 metra. Ama atë nuk më posë mundësi ma shumë për shkak djelit. Edhe një pjesë prej gjysmës sheshit ka hoteli internacional që stirët në Tiron, një farë kërkohole era. Një erë fryke, sot do godit shë topin me est e mrapa, nuk mësha, sepse topin verë më nalke. Po. Isha shonësone me shku topin e mrapa, a i fillë më silken venë që atë, edhe nuk mësha me bon eci. A kolën një farë periullën, një 5-6 herë që ashtu më ka ndodhen me erën atë. Për djelin më komplet, ajo pjesë që jam këthujen me një onë komplet djeli atë më ka blokuen. Edhe e këmë konsideru se një nga rekordet, madhë vështirat mija që ka qenë deri tash. Deri tash. Doshta, mos të aludojmë, muj me aludojmë dhe të mosha, se doshta këto kushtet isha kodën mosha 25 vjeqare, doshta 30 vjeqare, nuk e kisha ndi heqë fare, ama tash të është pak pëndryshe. Tash ka ndryshu pak matematika. O, me që thatë vitet e bojtë vetën. E vërtet. Edhe pse une nuk tërzona. Mirë po, qka është një karakteristik, nuk e di qka është bodë me muë, gjitha rekordet gjinë e asë tashti që jem të i përseritën, për një 5 minuta, 10 minuta, jem të i sfidu ma herët, se sa, kër jam konë majeria që këmë realizu ma herët. Përvoja tani e bëndë vetën. E di që edhe mosha, po gjithë sësi, përvoja tani, u përmend pak ma herët në vilin që janë ma shumë, se njëse 4-4 vite. Po, përvoja po, edhe se do mos e rekordi në Bogradec, i rekordi Gjines, atë në zhveshën e fanelave, edhe atë këmë posën probleme me 15 qërshore. Edhe aty ka posë me filluar nora 9.25 rekordi. Po. Këmë filluar nora 11.25, kulmi djelit, të para shtëpis kulturës. E gjitha jo, ishë pas bo për arsye se prej orës 10, këshin pas fillu manifestimit për hapjen e sezonës turistike, edhe këshin pas lënën që rekordi kinisit me qenën ajo kupolla e gjithë ati manifestimit. Edhe ka ora ofër 12-et vinë këtë strukturat komunale, mësafere dhe tani mirë po, muë për një 2 orë, ajmë stresi, vetë maj që o sportes të edhe një pritën 2 orë për shëmë të terit fillon me një sfit. Ajmë një emision me orë që ki drejt për drejt, ma kja ki stres gjësore më herët, e më slosim për rekord gjenisit, edhe aty këm posën probleme, edhe aty më ka deportu djeli një 4-5 herë më ka rronë sy, më ka blokuen, keqë sytë mi blokoj ke, edhe aty këm posën probleme në të rekord gjenisit. Sepse kushtet klimatike, e bojtë vetën, rekordet botrore dhe rekordet gjinës të cilat sfidohen në ambjentet të jashtme, janë shumë të rëzikshme, se janë të paparëshikushme. Nuk e në den moment në erë, dërsa një djelë maj fort, këmë thuj rekordet në moment kër ka të zedjeli, kër ka fryera, edhe kër ka roshi. Të tri që të kushtet klimatike, brarë një rekordit Gjermoni kër e këmë sfidohen, të onë e ka ndodhen. Ecje, 15 km, 356 metra, për 3 orë e 12 minuta e 35 sekunda, ka djetën ku, ka djedili, djetën ku, ka roshi, djetën ku, ka frujera. E di shpyrët e jem që shekum për balovune atë rekord. E përmen, pak ma herët që mosha e bënë vetën, gjithësëse ju se një ndalë asë njëherë, gjithmonë në vazhdim e sipër, keni kërku edhe keni ndjek për thyre rekordet tila. Për cilin jeni mas shumë t'i krenarë? Realisht, mas shumë të krenar jam me rekordin Gjines të cilë këmë realizu në vellidje të më smirë, shotin tim të lidjes që këmë fut në limë në rekordeve Gjines. Gjimnozin Kuvendi Lejës, ku në përnoj që e 30 vite profesori matematikës, edhe Gjimnozin Kuvendi Lejës e këmë fut në limë në rekordeve Gjines. Rekordi parë Gjines 2005, mirë po, deri sa nuk e këmë realizu në vendlidjen të me aji pari ka qenë, në vëndë 2005, me 15 gosht 2005 në Flensburg të Gjimonisë, sepse ka qenë në një distancë shumë kohore shkurëtën prej luftës edhe në 2005.
vetëm me këthy pak me more në mrapa, ishë minan vitin 2005, me këthy pak me more në mrapa, e i para 5 vite, ku këmi qenë. E sot për shumë të tipi më rrinë kulminacionin e sukseset, kolën e pa imaginushme. E pa imaginushme për muë, do shtë edhe për shumë njerë, sepse nuk e kanë ditë në atë ko rekordet Ginisit që do të tëtë, edhe nuk kanë muë, thënë, mu mi siguruen, këtë njërë private, ku më siguru në rekordet Gines, se nuk këshin qasje. Drejtë me të thonë, në ishke Kosova edhe shkatrume, ka posën të pagjetër, që edhe sëdjen të pagjetërit, i kemi posën e të plok të luftës. Që ato edhe kur nuk mbyllën, sepse do familje, kur nuk ju mbyllën, për dirisa i kanë të zhdukur, antarët e familjes kanë vdekon, plok të tëre kur nuk mbyllën. Mirë, po me që thatë, jetë a vazhdojnë, edhe të një atëre ka qenë një karakteristikë që onë e rekord Ginisit me sfiduën, nuk e këmë imaginuën. Pytja radhës, kështë me qenë tani deri kur, Agim? Deri kur do të jeni pjesë e rekordeve? Onë po planifikoj, 15 rekordet Ginisit këmë realizuën, të pokëtën të arri një shifër 20, Ok, edhe 5 në mbetet. Po, edhe 5. Ani po thamë 5, e po kje edhe shkojnë edhe 10, e 15, po thamë edhe 5, që të jem sportiste ma me shumë rekordi Gines në botë, për ka sësia. Në më thamë në disiplinën e topit me kukë. Se nuk ka rekorder tjetër në Ginisit, në botë që ka edhe ma shumë rekordi Gines, për ka numri. Pavarësisht për shumë disipline, po dhe përga numri, po planifikoj deri një 20 mi arritën, mirë po pësoj që arrihen, edhe një 2 po planifikoj mërën aktivitim të Ginisit, edhe një 2 të botës, gjithësese. Janë rekordi Gines në Stambol, edhe rekordi Gines në Dubai, është në ndërtesën Sulafatover, 76 shkallë, që i ka 1520 shkallë, edhe dërtesa Princess Tower në Dubai, është 100 kaqe, i ka 2400 shkallë, se këto të dy dërtesa këmë realizu rekorde botërore, edhe ato e jetësje brapa. Rekordin e botës e kam 2400 shkallë, jetësje brapa, dërtesën Princess Tower, për një ore 32 minuta. A rekordin e Ginisit Leonard që më ka përsaktuar, është 1750 shkallë. E une këto të me realizu në Dubai, pas taj zbritje shkallëve, të para, 1500 shkallë, zbritje prapa shkallëve 1500 shkallë, ecje para shkallëve 2000 shkallë, ecje mrapa shkallëve 1750 shkallë. Në mënë këtë rekordin Gines me presin vetëm shkallëve në ndërtesat e Dubajt. Duhet pa tjetër me ju atë regu, ndoshta edhe shikuesve, sësa është e vështirë kjo punë, sepse ne mund të ashohem, hajde, mund të mos e marrin si të vështirë. Plus, shtoja kësaj që janë 15 me 21 rekorde botërore, jënë jashtë zakonisht shumë në që pëse ndalësh me e këqyrë kështu vetë si numër. Edhe dikush mund të thotë shumë letë, mund të thotë që hajtë se letë ko ka. Po në realitet nuk e dinë se qëfar punë e bëhet më rapa. Për çdo rekord Ginisit ose për çdo rekord botës, unë nuk më i parallogari që doshta derit vjen momenti final, doshta në kukën ti me bitë 2-300 mijë goditje të topit. A sigurt që prej vitit 2000, deri tashte, po thamë që bëhja 2-3 milion goditje ka në rëndë me tomë ku, 20.000, 30.000, 15.000. Në më thonë, tere se ju duket njerëve shumë e letë, ka e zhvillojnë në rekordin. Mirë pa ta nuk janë me muë, me ditën, për shumë, lune një muës e 2 muës e prej muët prellë që ja këmë fillu në... Me u prega. Sa herë këmë thyre rekordin shkallëve, sa herë këmë thyre këtë rekord e që propa. Shumë herë këmë thuj këtë rekord për shembol, unë në ushtrime, dhe nësë këmë arritën të akti final me realizuën. Nuk është e letë, nuk është e letë si cili e prëvën, unë i kam edhe të djemë të djollën e vlaut Leotrimin, edhe djollën e muatërës Bujarin, që me Bujarin me 19 gusht, e realizuëm një rekord botëror në Sheshin e Prishtinës, edhe ata janë ka 2 herë rekord me edhe të librit Ginisit, mirë pa ta kohë nuk kanë, sepse njënë jetonë në Zvicër, Leotrimi, Bujarin jetonë në Austri, kohë nuk kanë, sepse ata mujnë me sfidu edhe shumë rekordin Gines. Mirë pa ata jënë prej shtatëve, deri më Leotrimi e ka dhe firmën e vetë, ajtë teri 11 natës nuk dhejën banes,
në kohë nuk ka më marrë me shumë me rekorde, mirë po ndërkohë kur i del një moment i pushimit, e realizan. Edhe ushtroj me muë, bujari, djali më të rësartë, vjen një mujtë ditë i ka pushim në Kosovë, më në që ati mujtë realizoj me rekorde. Po. E ka në qef, mirë po dhe e realizum rekorde në Prishtinë, atë e realizova pagës me dëshirën e tina, se unë i kisha përsaktu me gjarët e mija, mirë po edhe kur të vinë ata, unë jam i gatë që për mjëve realizuat dëshirët e tënëm, se ata ka në qef me i bo rekordit. Jemi të minutat e fundit bisedës, gjithësësi për fund duhet pa tjetër të e diskutojmë mbështetjen, po gjithësësi po e përmbyllim do shta edhe mini mesazh për gjithë ata që, pse jo, dëshirojnë të atheni rekord. Qëfarë do qoftë ai? Thjesht ta marrin një farë forme guximin për ta bu? Të punë e rekordet e vole punoj në gjimnaz, edhe në zonë sa të më bojnë këtë pytje. Edhe shumë do që mirë në pagës me sëpart, që shumë mi profesor në me thuj rekorde. Të shumë e thjesht. Pa. Shikom mëgë që rekordi jemi gjinisit kështë, e që prapa, për 60 minuta, 2 km, 700 m, ku metë, provëve. Mirë po, është një karakteristik që për shembull, para se me orë teri të këto, për shembull, disiplinat të ndryshme, do është goditjen e topit futbolit me pasën mënyrë stabile me një venë. Unë gjithmonë ku më shtru, për shembull, për mi, ku jam hypër në karik, edhe këmë zhogluar që me posën hapsirën e kufizume, që mësë më mika edhe me i këto pjerën në tonë. Me posë për shemë dhe kur ta kim për qëndrimin te, me një venë, 2 orë, 3 orë, e gëtë të topin, atëre këto tjera, i që shkollëve këto i realizan më letë. Mirë po një këmë provuën dhe dzonësat e kanë provuën, 2 goditje, 5, 6, goditje 7, atë e asin shumë. Edhe një rekord që se më lejuet atë që tomë, ka qenë zhveshja e 20 e faneleve, që unë kam 26 fanela në Pogradec që këmë realizu, mi zhvesh 26 fanela. Rekordi kines ka qenë prej një Meksikoni me shtetësi Amerikone, 23 fanela i ka zhveshen. Edhe këmë studion unë formën e tina që ka zhveshen. Mirë po së ketë kjo hapsir e televizionit juvë këtu në studion tone, a i ka ecë. Ka lëviz. Ka lëvizën, sepse nuk e ka posën për qëndrimin me një vend. Edhe stabilitetin. Edhe atë e këmë ditën, për shumë, që kjo është problem mu e më ndjekën, edhe kërë këmë realizu, une dë komët me nivelli këmë posën, nuk këmë lëvizë. E kjo, për shumë, të pibanë për nga kërështarë, edhe përfarsusit e limë, njerëzit edhe përfarsusit e gjinisit, sepse une i gulliti këmët me nivelli, edhe nuk lëvizë. Stabiliteti, për shumë, goditje të topin mirë vertikale, pa lëvizë për vendit. Edhe mirë për ahtani, për të me, ata edhe nuk e kanë që të përvojën, për shumëll, me një vend, më përshëndrun edhe me goditën. Të gjenerotët e reja, unë nuk e di pse nuk mirën, mësë me që ku në këtë. Unë ushtroj, ecje para dite, ecje pas dite, kjoj kam 12 km në qësë simrë në ditës, më gjëzë zgjuam në orën 5, asë njëherë pa më gjëzë prej shtëpis nuk dalë, por heqë, që të vite i bona prej shkollës filore, kone drejkës e kam prej orës 12.15 deri ura 15.1, darkën e kam prej 6.00 deri 6.30, se ma vojë nuk ha, edhe pas darkës dalë eci. Më gjëzë dalë eci, më rëmjët dalë eci, e më rëna ditës i kam ushtrimet me top, ushtroj shkallëve, për shemblë, ka 2-3.000 shkallë, 3-4.000 shkallë me tëmë kukë, edhe pas i nërpres me tëmë, i hejës edhe një 3-4.000 shkallë pa tëmë. Që kjo, e tani jam së shërësha në zonësaf, që kjo janë ushtrimet. E kur ti plësori që tu, besoj që i rekurde shumë letë i realizani. Shumë e vërte. Kjo është ajo... Po, edhe duhet me pas një që lëmë njëtë. Kam e mëri që e ta dhe pikë. Po. Unë e 5 vjetë rekordi i parë gjinisë. Pa dhe përqëllime duhet me punu, e kështu. Normal. Po përmendet të stajë, që pa e pas disiplinën dhe pa e pas gjithë... Pa e pas në atë limitin, në atë qëllimin, pse jetë e bo që ta dhe kam e mërijen. Pa nga zatë është me pas i notin veti, jo i notin... Me të tjerë. Në atë të tjerë, pse aje kam për rekordin në spemaj. I notin në vetë vetën. Rekordi 4 ore, 2 minuta, 1 sekund, kur ku fillu me 1 minut e gjysë. Sko mujtë më shumë,
për me realizuar vetëm një qëllim. Ja ku vendos vetit 20 rekorde Gines, edhe me kësmes si t'jam me shëndet mirë, do t'i realizoj. Dhe ne do t'ju presim për sëri në studio, psa jo, jo për të diskutu edhe rekordet tjera. Herën tjetër në emisionin tanë, nuk vi mos si musafer, kështu vetëm me full, po? Amo vi me argument për me realizuar rekord, ose po të rrur, ose rekord tjera. Direkt për studio, sa? Falim deri shumë. Se vetëm me fullën, në shka se disë. Edhe me full me afton, të pak të ne inspirojmë dikon, kështu që psa jo. Kështë mirë me realizuar në studio në juve një rekord. Me kënaqësi më të madhe. Faleminderit shumë edhe një herë. Shumë faleminderit. Shikues dashur, tani është koha që ta bëjmë një